Por rezultati I tyre janë bashkëaktare e kanë prish një martesë, e kanë dha djalin prej gruas. Sti natën qysh munden me fjetë ata, ajo bren ndërgjegja. Përshëndetje për gjithë lexuesit e kësaj faqe. Edhe unë deshta ta tregoj historinë time e cila ende po më djeg në shpirt. Edhe unë si një vajzë e re u dashurova në një djalë të cilin e dashurova më shumë se gjithçka. I lash të gjitha vetëm atë, e shikoja e harova edhe veten, I besova shumë e u tregova e sinqert, çdo gjë bëja vetëm për të. Në fillim ishim shumë mirë dhe kalonim mirë, më donte edhe ai bënte gjëra për mua. Erdhë koha fejesës e martesës, pranova të bëhem gruaja e tij me gjithë dëshirë, por pas disa kohësh papritur ai filloi të ndryshoj sjelljet dhe fjalët. U sjellke në mënyrë të çuditshme. Unë si një vajzë nga një familje e shkolluare, mbarova fakultetin, mbarova masterin, ashtu në kushte si kam mundur. Por shpreha dëshirën të punsohem që të jem e pambarur, të asiguroj jetën time dhe të burrit, por familja e burrit çdo herë duke më kundërshtuar, duke më ndaluar që unë të mos punoj, sepse më kishin marrë nuse vetëm për shtëpi, si shërbëtore. Po ashtu edhe burri e bënte të njëjtën gjë që mi ndali të gjitha. Më thoshte, parja e gruas nuk më vyn, s'ke nevoj të punosh, thjesht duke I dëgjuar të familjes të ti se nusën e kemi marrë vetëm për t'i kryer punë të shtëpis, e në fakt edhe burri ishte I pa punë. Nuk donte të punonte sepse ishte mësuar t'i pret vllaznin t'i dërgonin para. Ne nuk e kemi pasur jetën të siguruar, por gjithmonë në duart të vllaznive të ti, dhe na dy me u bë shërbëtor të tyre, gjithherë me u përul. Baba Nana duke e përkrah djalin e vet, ai filloi të del natën, filloi të bërtiste, të më sjellte probleme çdo herë në shtëpi. Unë mbeta në atë shtëpi pa përkrahje, pa asgjë nga askush, shpesher u bojke një javë pa dalë prej shtëpis, por ashtu durova. Vjeria e dishin rastin, por nuk ndërmërshin asgjë ndaj djalit të tyre, gjithmonë duke bërë gjana kundër meje. Nuk e di pse me atë inatin ndaj meje I kam dashur dhe I kam respektu si me kon prindërit e mi, e ata mbrapa shpinës duke ma punuar mua, derisa I zbulova vete dhe I ndëgjova me vesht e mi. Por rezultati I tyre janë bashkëaktare e kanë prish një martesë, e kanë dha djalin prej gruas. Sti natën qysh munden me fjetë ata, ajo bren ndërgjegja. Si ka mundësi një nanë me I fol djalit kundër gruas të vetë? Si ka mundësi një nanë t'i thot djalit, gru gjen sa dush djali jem? Si ka mundësi t'a prish një martes një nanë duke I fol t'an kohen kundër gruas së ti? Në qofë se donë me u bo nanë e mirë, këshiloj e nusën, e jo në prani të djalit me e ofendu ose me e qitë poshtë. Por unë mas pari s'kom pas përkrahje të burit në asnjë moment dhe ai u koni mbarem prej familjes ti. Tash jam mbështet vetëm tek Zoti dhe Zotit ja kam lanë në dorë. Në këtë botë të gjitha kthehen, sepse kanë vajza e motra të gjithë.